të shumë shpejti. Vjen për ju një film Megalux, bazuar nga një histori vërtet të vërtet. Me regjinë Alfred Çanikarit dhe interpretimin fantastik të Jaup Jaupaj, Agush Trebeshina, Mondin i Shtullës dhe shumë të tjerë. Tre vlezër binjak që ishin të idhjo. Një dashuri më e madhe se Donaldit dhe Romeos. Keqe vlaj sa mori mali. Po bashk ishim e të keqe vlaj. Po mori e qatë beke. E dhe mune. Do ashtë keqe vlaj. Tre vlezër që ndanin çdo gjë bashk. Një kafe. Një ujë. E një paketë. Tre vlezër Gjirokastrit. Quna, bëjmë 5.000 lekë. Quna, dhe paguaj njeri se kam dhe tavolin atyra, të lutem. Qinde gjashtë e gjashtë e gjashtë e cili. Por një dit, do të zbulohet një sekret. Ich ziehe mir meistens etwas Wahres an. Ich ziehe mir meistens etwas Wahres an. Frühstücken. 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 Qa ke e vlaqko, pse e mërzitur? Zubua do ikin Gjermani. Qare do në lërë? Po mëson dhe Gjermanisht. Qo, qo shpet, qo shpet. Jore se leona, qo, qo. Vlezrit nga frika se mund të humbin një prej tyre, i qepen pas. Por gjërat nuk janë ashtu si çduket. Qarë jeni ju këtu, koca? Ne jemi kompania lider në shërbimin e klientit me bashkëpunëtor agjensit turistike më të mëdha në treg si Meatwagon, Check dhe Kuoni. A, qa tha kërë? Do i pres biletë vlajtore. Për Gjermani? Për Gjermani! Zubo, prit! Një përbalje sy më sy. Malo, Jari, që do një këtë? Po si na e bërë këtë gjë, more? Qëfar bërëm? Po Jari, do ikë Gjermani, do fillosh fatorinë, do marrësh Gjermani, do besh letra, do besh tre fëmijë, pastaj ata tre fëmijë do rritën, ne do na lësh tuti, pastaj, ha? Ha. Një futje nga barku. Që a fusni nga barku? Po unë punoj këtu, me. Paguem si në Gjermani, edhe jetoj në Shqipëri. Po qëne? Qëne? Në Gjermanisht? Tre frateli Kaçureli vjen për ju në gusht kur të piqen rusht në të gjitha kinemate Agimit dhe të Banushit.